Këtu në vend që të arsyetoj kërkesa e 36 deputetëve për arsyet e procedurës për shpejtuar, u bë politike ditës mbi një fakt që është botror. Por përpara se të shkoj aty, për të vijuar atë që thash në fillim të kësaj seance lidhur me një kërkesë tjetër. Dhe ju përmenda një fakt i cili për disa u duk qesharak, sepse ju kujtova Bundestagun Gjerman. Është një model që e ndjek. Dhe në Bundestagun Gjerman, jo 2025, po 2024, sepse nuk i kanë nxjerrur ende shifrat e 2025-s, kanë qenë 83 ligje të miratuara, nga të cilat nuk është miratuar asnjë ligj që vjen nga opozita. 0 ligje nga opozita dhe është e natyrshme. Ekskluzivitetin edhe në Bundestag e ka qeveria federale dhe më pas pjesa tjetër diku e 13-14 ligje i ka pasur koalicioni dhe janë dhe 3 ligje që janë miratuar me konsensus të opozitës edhe të shumicës. Dhe ftesa përsëri është e hapur që nëse doni të punojmë së bashku, bujrum, por jo me këtë përsëri, se nuk gjej një fjalë tjetër më të bukur shqipe se gërdufja, pa forcë, pa molotov, pa ekses, pa dhunë, pa gërdufje, bujrum, ti miraton. Tani, për transparencën e publikut, por dhe të kolegëve që janë këtu. Kemi pasur para 48 orësh një konferencë kryetarëve, e cili është institucioni ku ne piqemi, takohemi, për të diskutuar për çështjet. Këtë gjën këtu, që sapo dëgjuat, as nuk e tha asnjëri për tyre. Në konferencë kryetarëve ne bëm kalendarin dhe tham çfarë ka në datë 7, çfarë ka në datë 16, çfarë ka në datë 23, çfarë ka në datë 30 dhe këtë projekt ligjin e kemi miratuar me konsensus që tjetë në datë 30 në kalendar. Qa ndodhi nga e marta në të mërkurën e sot mëngjes të njëjtën? Pse nuk na e thatë konferencë kryetarëve? Dhe mund ta kishim miratuar, po e kemi miratuar me konsensus dhe më vjen keq, po sapo kemi miratuar dhe kalendarin dhe t'ju them drejtën, zoti Eno, nuk e bëjmë dot të që thua ti, nuk kemi mundësi, nuk e të bëjmë dot atë që kemi miratuar me konsensus, edhe pse nuk do t'i shpëtoj edhe diskutimit për brendësinë e asaj që propozoni ju. Tani zoja e zotrinj, dashur qytetarë shqiptarë, u tha këtu se nafta në Shqipëri vjen më shtrejt se sa në vende tjera. Nafta është mall burse. Shqipëria sot blen në bursë. Kompania që e sjell në Shqipëri, British Petroleum, është një ndër 3 kolosët më të mëdhej botëror të naftës. Çdo ditë në mëngjes, zoti kryetar, ju lutem, se pastaj këta provokohen, këta kur u kthe përgjigje edhe provokohen dhe nuk mbajnë, por ta mbaroj. Dhe British Petroleum, që është furnizori kryesor i Shqipërisë sot, në çdo mëngjes shet me çmim burse. Dhe e pas kemi fajin ne, tha zotria, që Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë sulmuar Iranin, e përpasoi regjimi i Iranit ka bllokuar ngushticën e Hormuzit, e përpasoi ka ardhur rritja e çmimit në bursë të naftës. Po e kemi mbështetur presidentin e Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe goditjen e regjimit Iranit,
përsëri ju kujtoj se është në turpin tuaj që keni munguar në Kuvendin e Shqipërisë në deklaratën ndërshkuese, dënuese të Kuvendit të Shqipërisë ndaj regjimit dhe gardës revolucionare të regjimit iranian, por kjo s'ka asnjë lidhje me ato që sapo u than këtu. Bordi i transparencës është një mekanizëm i përdorur edhe 4 vite më parë kur Rusia sulmoi Ukrainën dhe padyshim që ka dhënë efektet e veta, por të gjitha këto ne do t'i diskutojmë kur të vi diskutimi i këtij projektligji nga ana juaj. Ju mos u mërzisni që ne nismat tuaja ligjore i votojmë kundër, jo se nismat tuaja ligjore ju thash, mund të ketë raste që ka dhe propozime që bëjnë sens. Por ne jemi të gatshëm edhe një herë që nismat tuaja ligjore ti diskutojmë, po jo me këtë variantin kështu siç u thash në fillim të seancës, por nëse doni, ulemi ti diskutojmë, padyshim që ne kemi nismat tona, qeveria ka nismat e veta, qeveria po bën punën e duhur sa i takon adresimit të kësaj krize botërore të çmimit të naftës dhe padyshim që në datë 30, kur e kemi përcaktuar sipas asaj që kemi rënë dakord në kalendar, do kemi dhe diskutimin për këtë çështje edhe pozicionin zyrtar qeverisë sa i përket këtij projektligji. Faleminderit.